të drejtat riprodhuese janë vendosur përsëri në qendrën e fushatës presidenciale të Shtetit Bashkuar, ndërsa kandidati republikan Donald Trump u distancua nga vendimin gjykatës së lartë të Arizonës që ndaloi pothuajse të gjitha abortet në këtë shtet. Siç jofton korrespondentët tan, Biden tha se përgjegjës për humbjen e së drejtës së abortit ishte zoti Trump. Këtë javë Donald Trump bëri të ditur qasjen e tij mbi kufizimet për të drejtën për abort, por shmangu një qëndrim të qartë mbi propozimin për ndalimin e abortit në nivel kombëtar, që mbështetet nga anëtarët të njohur të partisë së tij. Shtetet do të jenë ato që do vendosin përmes një votimi apo legjislacioni së ndoshta të dyja. Vendimi i shteteve duhet të jetë ligj përfundimtar, është për Donald Trump, kandidati republikan për president. Një ditë pas kësaj deklarate, gjykata e lartë e Arizonës vendosi ndalimin pothuajse të gjitha abortave duke kërkuar zbatimin e një ligji të vitit 1864 që nuk lejon abortin as në rastet e përdhurimit apo incestit. Ish presidenti Trump tha se ky vendim po shkon shumë larg. Siç e dini, është e drejta se cili shtet vendos për abortin, kjo çështje do të rregullohet, jam i sigurt se guvernatori çdo kush tjetër do ta kthehet brenda kufive të arsyeshëm, besoj se është një çështje që do trajtohet mjaft shpejt. Ai guvernatori i Arizonës, demokratja Kathy Hobbs, veproi me shpejtësi për të bllokuar prokurorët e shtetit që tetojnë gratë që abortojnë, si dhe mjekët që ndihmojnë ato. Refuzoi që prokurorët ekstremistë të këtij shteti të përdorin këtë ndalim të së drejtës për abort për të burgosur gratë që kërkojnë kujdes mjekësorës dhe doktorët që ofrojnë ata. Administrata ime ka zgjeruar qasje ndaj kontraceptive në rang shtetëror, tha Katie Hobbs. Në Florida, gjykata e lartë e këtij shteti ka vendosur pro ligjet për ndalimin e abortit pas javës së 6 të shtazanisë, i cili hyn në fuqi në muajin e ardhshëm. Ish presidenti Trump po përpiqet të siguroj votuesit se shtetet mund ndryshojnë vendime të tilla që nuk gëzojnë mbështetjen e opinionit publik, duke i kujtuar atë se ishte ai që i dha fund mbrojtjes kushtetuese të së drejtës për abort. Ne ja dolëm, ishte diçka e zakonshme, një arritje pabesueshme, e arritëm tani vendimi u takon shteteve që do vendosin çfarë duan. Është vullneti i njerëzve, kështu që në Florida mund më shumë gjas do ndryshoj ligji, në Arizona pa ndryshim se po, të gjithë e duan këtë dhe tani po çdo gjë është në vullnetin e qytetarëve dhe ka qenë vërtet bukur, tha zoti Trump. Përmes një deklarate ekipi fushatës së presidentit Joe Biden, tha se Donald Trump është fajtor për fujtet për kaosin që ndodh tani, duke përfshirë Arizonën, sepse ai me krenari për mbysin mbrojtjen federale të së drejtës për abort. Arizona është shteti i rëndësishëm në këtë zgjedhje presidenciale, ku mbështetës të drejtës për abort njoftuan javën e kaluar se kanë mbledhur firmat e nevojshme që në zgjedhjen e nëntorit votohet edhe për një ligj për ta kthyer raportin në të drejtë kushtetuese në këtë shtet. Ligjvendësi demokrat nga Arizona, Greg Stanton, beson se shteti i tij dhe mbarkomi gjenden në një pikë these lidhur me të drejtën për abort. Të nëntor në Arizona, qasje e sigurt dhe ligjshme ndaj abortit do të jetë në flet votim dhe njerëzit nuk do të qëndrojnë indiferent. Ata do të varpojnë të qendrave të votime dhe do marrin pjesë masivisht në votime, duke sjellur kandidatët që më të vërtet në mënyrë të vazhdueshme dhe sinqert mbështesin drejtën e abortit. Në votimet të ngjashme u mbajtën në shtetet Ohio dhe Kansas. Në dy vitet e fundit, republikanët janë përballur me humbje.